sot në Gjakovish e saktuar të mbajë një mbledhje përbashkët e qeverisë së Shqipërisë dhe asaj të Kosovës, në kuadër të mbledhjes të tilla për të rritur bashkëpunimin mes dy shteteve. Por kryeministri Edi Rama konfirmoi dje se nuk ishte dakordsuar me kryeministrin Kurti për zhvillimin e kësaj mbledhje. Ky zhvillim i rëndësishëm tensionon dhe më tepër marrëdhëniet mes qeverisë shqiptare dhe asaj të Kosovës, pas tallazeve të vazhdueshme gjatë viteve të fundit. Rama dhe Kurti kanë patur një marrëdhënie të vështirë me njëri tjetrin që prej fillimit, e cila u përkeqësua në momentin kur lëvizja vetvendosje hapi degën në Tiranë duke rivalizuar politikisht rilindjes socialiste. Mirë po situata duket se është ndezur fill pas tensioneve në veri të Kosovës, për të cilin kryeministri Rama ban qëndrime të kundërta me Kurtin, i cili për disa kohësh ka nisur të përplaset me ndërkombëtarët, të cilët sipas tij po e pengoi të vendoset ligjin e veri të Kosovës, si dhe për të mbrojtur sovranitetin territorial të vendit. Në këto kushte duket se raportet Shqipëri-Kosovë janë në nivel të ulët historik, ku qeveritë nuk komunikojnë siç duhet me njëra tjetrën dhe kryeministrat kanë nxjerr shpatat. Sipas Radio Evropa e Lirë, Bashkimi Evropian ka përgatitur masa fillestare si sanksione kundër Kosovës për shkak të mos përfilljes së kërkesave për hapa të menjëhershëm nga qeveria e Kosovës për uljen e tensioneve në veri. Sipas këtyre masave, sanksione do të përfshijnë pezullimin e ftesave për pjesëmarrjen e Kosovës në ngjarjet e nivelit të lartë dhe vizitave dypalëshe nga Bashkimi Evropian dhe vendet anëtare. Takimi do të ketë vetëm kur ato duhet të zhvillohen për të fokusuar në adresimin e krizave në veri të Kosovës dhe hapave për gjetjen e zgjidhjes. Sanksioni tjetër pritet të përfshi punën e përbashkët të grupeve që ekzistojnë mes Kosovës dhe BE-s, e të cilat janë krijuar në bazë të marrëveshjes së stabilizimit asocimit. Do të ketë edhe pasoja financiare për Kosovën. Është planifikuar një pezullim domethënës i financimit nga ana e Bashkimit Evropian i disa projekteve për të cilat ka dhënë propozime Kosova në kuadër të fondit investues për Ballkanin Perëndimor. Bashkimi Evropian si sanksion ndaj Kosovës ka paraparë që të ulë edhe nivelin e pranisë publike në zhvillimet dhe ngjarjet e përbashkëta ku marrin pjesë anëtarët e qeverisë Kosovës. Kjo mas pritet të përfshijë takimet në kuadër të bashkëpunimit financiar. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić në një intervistë televizive ka folur për zhvillimet në Kosovë. Vëmendje të madhe ai ka kushtuar raporteve me amerikanët, duke mos i kursyer komplimentat për ta, teksa dhe i ka quajtur persona shumë inteligent. Vučić më së shumti është ndalur te Jim O'Brien, i cili është propozuar nga presidenti Joe Biden për pozitën e ndihmës sekretarit të shtetit për Europën dhe Euroazin. Presidenti serb ka thënë se edhe pse të gjithë po presin zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara, për Serbinë është me rëndësi ajo çfarë do të ndodhë në muajt korik dhe gusht. Jim O'Brien thuaj se është krijuesi i marrëveshjes së Daytonit, por edhe se është një person që di të dëgjoj. Ai shikon të gjitha, i dëgjon dhe i kupton të gjitha, ka theksuar Aleksandar Vučić, duke shpresuar në interesin e tij për Serbinë në procesin e dialogut me Kosovën. Analisti politik Faton Mehmeti ka deklaruar se Serbia po e përdorë veriun e Kosovës si bombë të kurdisur. E kemi thënë disa herë, Serbia me qëllime e përdorë veriun si bombë të kurdisur, për të kërcënuar sa herë që politikanët serb zien ngusht mes vetes, apo dhe për qëllime e përfitimi nga ndërkombëtarët. Kjo gjë duhet marrë fund një herë për gjithmonë. Banditët e veriut janë vegël e Vučić, për interesat e ti, tha analisti Mehmeti teksa dhe theksoj. Gjendja në veri normalizohet vetëm kur bandat atje të largohen apo të arreson, për ndryshe nuk ka qetësi. Analisti Mehmeti theksoj gjithashtu se qëllimi kryesor i Vučićit është asociacioni, me të cilin synon ndarjen e Kosovës. Qëllimi kryesor i Vučićit është asociacioni, prelud për ndarjet veriut dhe bashkimin e saj me Serbinë. Duat besoj se Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara nuk do të bie në nënkthetrat e Serbisë, ndryshe veriu gjithmonë do të mbetet vatër krize, deklaroi Faton Mehmeti. Kryeministra e Serbisë Ana Brnabić, duke komentuar ngjarjet e fundit në veri të Kosovës, tha se arrestimi i djeshëm i kryer nga policia e Kosovës është një provokim i qëllimshëm i Albin Kurtit, i cili kërkon një përshkallëzim të ri dhe një val të ri dhune me një qëllim të vetëm, të shmang detyrimet nga marrëveshja e Brukselit dhe Orit, të cilët përfshin formimin e asociacionit në veri të Kosovës. Brnabić, një deklaratë për media nga Londra, u bëri thirrje partnerëve ndërkombëtar që të ndihmoj Beogradin që të ruaj paqen dhe stabilitetin dhe të vazhdoj të insistoj në zbatimin e të gjitha marrëveshjeve. Bashkimi Evropian ka konfirmuar se ka marrë një letër nga kryeministri Kosovës Albin Kurti që përmban planin e tij 5 pikësh për uljen e tensioneve në veri të Kosovës, por Bloku Evropian aktualisht tha se konsideron që kryeministri kosovar nuk ka ndërmarr hapa të duhur.
Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano u shpreh se po vazhdojnë të shqyrtohen masat e mundshme ndaj Kosovës, nëse ndërkohë nuk merren hapat e duhur. Deri më tani nuk kemi marrë asnjë hap vendimtar nga kryeministri Kurti. Zhvillimet e fundit në veri të Kosovës vetëm po dëshmojnë se përshkallëzimi po vazhdon dhe kjo shkon kundër intereseve të Kosovës dhe të gjithë njerëzve atje, tha Peter Stano teksa dhe theksoi se me shtetet anëtare të bllokut janë ndarë disa nga masat të cilat do të ndërmerren ndaj Kosovës, nëse sipas tij Albin Kurti nuk ndërmerr hapat adekuat dhe menjëherë të ul tensionet në veri. Lumir Abdigjiku, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, ka reaguar pas anulimit të takimit të përbashkët mes dy qeverive të Kosovës dhe të Shqipërisë dhe ka quajtur lajm të keq për të gjithë shqiptarët. Lajmi për anulimin e mbledhjes së përbashkët të dy qeverive është lajm i keq për shqiptarët në Kosovë, në Shqipëri, në Luginë, Maqedoninë e Malit të Zi, ka shkruar fillimisht Abdigjiku në Facebook. Ai po ashtu ka thënë se Kosova po vazhdon rrugën e izolimit dhe të vetmisë. Kosova fatkeqësisht vazhdon të rrugëtojë drejt izolimit dhe vetmisë. Këtë herë si asnjëherë mbetem dhe pa Shqipërinë. Po mbesim dhe të mbesim pas e cilin aleat që qëndron të menej në çdo etapë të vështirë. Kjo është Kosova që kishim menduar, ka vazhduar Abdigjiku. Sipas tij, rrugëtimi i Kurtit përplases me Perëndimin rrezikon veshtetësinë e Republikës, në vend që të sillet si një kryeminist i përgjegjshëm që ruan partneritetin e avancon kauzat kombëtare drejt Perëndimit, ai sjell krizë dhe izolim. Aventura e tij politike mund të jetë përfarësimi popullor, ka thënë kryetari i LDK-s. Ishi dërguar i posaçëm i SBA-s për dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, Richard Grenell, ka reaguar në lidhje me aksionin e policisë Kosovës në veri dhe arrestimin e një prej organizatorëve të protestave të dhunshme atje. Grenell shkruan se kryeministri i Kosovës Albin Kurti ju përgjigj kërkesave të SBA-s dhe BE-s për të qetësuar krizën me gishtin e mezit dhe për shkallëzimin e mëtejshëm të situatës. Perëndimi tha një zëri se kryeministri Kosovës duhet me njerë të depërshkallëzoj situatën dhe të organizoj zgjedhjet e reja në 4 komunat me shumicë serbe. Por Albin Kurti u tregoj atyre gishtin e mezi dje dhe e përshkallëzoj edhe më shumë situatën në veri. Me këtë veprim është shkelur dhe një tjetër vije kuqe, tha ish emisari Amerikan Grenell.